Tomi ishte mësuar me patrullimin e rrugëve gjatë orëve të vona. Ai kujdesej të siguronte rrugët nga kriminalët gjatë turnit të ditën natës, por ai kishte vënë re një djalë që qëndronte jashtë shtëpisë çdo natë. Djali lutej nga jashtë shtëpisë për javë të tëra, por kur Tomi nuk e pa një natë, vendosi të investigoj. Tomi ka punuar si oficer policie për më shumë se 20 vite dhe puna e tij ishte gjithçka për të. Qëllimi i tij kryesor ishte të ndihmonte njerëzit në rrezik, pa e ditur se kjo do të ishte pjesa më e vështirë e punës së tij. Tomi punonte natën në një lagje të rrezikshme. Kjo gjendje e vështirë kishte ndikuar në jetën e tij personale, por ai kishte vendosur të qëndronte asaj dhe të vendoste kriminalët pas hekurave. Dhe kishte shumë kriminal në atë zonë, dhe kolegët e Tomit mendonin se ai ishte i duhuri për të përballuar atë vend. Në fillim Tomi e pati të vështirë të shkonte mirë me banorët, por pas disa kohësh u bë më e lehtë. Ai takoi njerëz dhe krijoi kontakte me ta. Një në veçati tërhoqi vëmendjen e tij. Çdo natë gjatë rutinës së tij, një djalosh lutej jashtë rrugës. Tomi admironte djaloshin për shkak të besnikërisë së tij. Fëmia lutej në të njëjtën kohë çdo ditë dhe e përshëndeste Tomin. Tomi donte të fliste me djaloshin dhe ta njihte atë. Do shta i do të kishtë ndonjë informacion për fëqinjët gjithashtu. Por, kur ju afrua fëmijës, situata eskaloi shumë shpejt. Pa pritur, shumë djem nga shtëpit e fëqinjëve, filluan të vinin me vrap drejt Tomi dhe kolegu të ti. Në fillim Tomi mendoj se ishin miqësor, por nuk ishte kështu. Tomi nuk e kuptoj ku gaboj, por e dinte se duhet të vraponte shpejt për të shpëtuar veten dhe kolegun e ti. Ata u kthyen me vrap në makinën e tyre dhe u larguan. Tomi nuk donte ta linte këtë situatë me kaq. Ai e dërgoi kolegun e tij në stacion dhe u rikthye vetëm në lagje. Ai po kërkonte disa përgjigje nga lagja dhe donte të dinte kush ishte fëmia. Por kur u kthye ishte i shokuar. Fëmia nuk dukej askund. Tomi e dinte se ku jetonte djaloshi, prandaj u drejtua te shtëpia, por pasi trokiti në derë askush nuk u përgjigj. Mos valla ai e vendosi në rrezik djaloshin? E ndjeu se duhet të investigonte, prandaj filloi menjëherë. Si fillim, ai voziti rreth lagjes për një ditë, por nuk e pa jashtë në asnjë moment. Po ku lutej tani djaloshi? Tomi kërkoi gjithandej, por nuk e gjeti. Kështu ai nisi investigimin e tij prej zyrës. Tomi filloi me databazin e policisë që mbante të dhënat për të gjithë qytetin. Pasi kontrolloi adresën, ai zbuloi se shtëpia ishte shitur rreth 50 vite më parë dhe pronari kishte vdekur 25 vite më parë dhe ia la shtëpinë djalit të tij. Por Tomi t'i duke e çuditshme dhe nuk e besonte se kjo ishte njëta familje me atë që jetonte tani atje. Por ku ishte djali që zotëronte shtëpi? Mos e kishte shitur? Pasi kërkoi sërish emrin e djalit dhe në internet, ai kuptoi se ai nuk ishte patur kurrë probleme me ligjin dhe nuk kishte rrjete sociale. Por kjo sërish nuk shpjegonte për familjen që jetonte atje. Ai u kthye sërish në lagje, por i maskuar. Ai nuk donte që njerëzit ta njihnin. Ai do të merrte foto të familjes që jetonte atje dhe do të kërkonte në database. Kjo nuk ishte legale, por ai ishte i vendosur të merrte përgjigje, pasi mendonte se një fëmijë mund të ishte në rrezik. Tomi ndiej në faj për këtë. Por turni i natës nuk shkoi siç e priste. Familja sërish nuk u duk. Përveç kësaj, njerëzit e njohën Tomin dhe ju sulën sërish duke vendosur në rrezik. Fatmirësisht, ja hodhi paq, por pyetjet ishin ende aty. Dhe ai nuk e dinte se edhe më shumë probleme do të hapeshin për të. Kur u kthye në shtëpi, ishte i mërzitur me rezultatin dhe gruaja e tij Anne ishte e nevrikosur. Kur kishte qenë Tomi kaq vonë, martesa e tyre nuk ishte më si më përpara. Në fillim Anne mendoi se ishte stresi i punës, por Tomi filloi të vinte vonë çdo natë. Më pas ajo i kontrolloi telefonin dhe ajo që pa e shokoi atë. Ajo pa mesazhe nga një person me emrin X. Dhe me njëherë mendoj më të keqen. Ata po flisnin për të takuar në një restorant. Anne ishte shumë e sigurt se Tomi po e trahtonte, por kishte frikë të përballej me të, derisa arriti në shtëpi atë natë. Anne e pyeti, apo më trahton? Tomi ishte i surprizuar nga kjo pyetje që nuk e priste dhe me njëherë mohoi, pasi sigurisht ai nuk po e trahtonte. Më pas Anne e pyeti për personin X dhe këtu mori kuptim gjithçka. Personi X ishte një informator i Tomit, por për arsye sigurie ai nuk mund të tregonte kush ishte, por e siguroi atë se nuk po e trahtonte. Anne besoi dhe mbyllën atë temë. Por ditën tjetër më shumë probleme do të vinin. Herët në mëngjes Tomi dëgjoi një trokitje të fortë në derë. Tomi u habit
se kush mund të ishte në orën 5 të mëngjesit dhe shkoj poshtë për të zbuluar. Kolegët e tij qëndronin te dera. Në fillim ai mendoi se u duhej për ndonjë investigim, por nuk ishte ashtu. Ata ishin në fakt shumë të ftohtë. "Tom, duhet të vish me ne në stacion," tha kolegu i tij. "Çfarë po ndodhte? Pse ishin kaq serioz?" Gjatë rrugës në makinë, ata nuk folën as pak me Tomin. Mos ishte një shaka? Kur arritën në stacion, e futën Tomin në dhomën e marrjes në pyetje. Ata do të pyesin Tomin për diçka të palejuar që ai kishte bërë gjatë punës së tij. Ai e kuptoi se ishte për natën që shkoi i maskuar të gjente djaloshin. Tomi në fillim e mohoi me shpresën se kështu do të mund të mbante punën e tij, por kolegët e tij kishin prova. Tomi ishte fotografuar nga një qytetar. Pasi pa këtë, ai nuk mundi të mbante lotët. Ai u tha kolegëve të tij se nuk donte të ndodhte kështu, thjesht donte të gjente djaloshin që mendonte se ishte në rrezik. Nuk ishte lishme, por ishte bërë me qëllim të mirë. Pasi tha anën e tij të historisë, shefi i tij hyri. Ai donte të fliste me të vetëm për vetëm. Tomi shpresonte për lajme të mira, por e dihente se nuk do të ndodhte. Shefi i tha se prej tani do t'i lejoj të punonte vetëm në zyrë. Tomi ishte zhgënjur, por e kuptoi vendimin. Ai ishte ende i shqetësuar për djaloshin. U mundua ta gjente nga zyra vendodhjen e tij, por pa sukses. Kështu ai provoi shansin e fundit që kishte, por edhe ky ishte me rrezik sërish. Tomi telefonoi FBI-n, duke i pyetur nëse kishin ndonjë informacion për lagjen dhe të gjenin djaloshin, por shefi i tij i tha të mos kërkonte më për djaloshin, pasi tani ishte detyrë e kolegëve të tij. FBI nuk pranuan të ndihmonin dhe as i dëgjuan kërkesat e tij, por pas një jave kolegët e tij gjetën diçka. Ata pan maman e tij në makinë dhe në vend që ta ndalonin dhe pyesnin, ata e ndoqën deri në vendin ku ajo jetonte. Ata kërkuan për forcime dhe gjithë skuadra e Tom shkoi aty. Ai donte të ishte prezent gjithashtu dhe shefi e lejoi me që ai e nisi çështjen. Udhëheqësi i operacionit i tha Tomit se donte dhe atë si pjesë të planit. Për 15 minuta ata ishin gati të hynin në shtëpinë ku qëndronte nëna. Por kishte një problem. Ata nuk kishin një mandat për të hyrë në shtëpi dhe disa nga kolegët e tij hezitonin të thyenin rregullat. Tomi betoi se ishte dikush në rrezik në atë shtëpi dhe ai e dinte se po vendoste në rrezik punën dhe reputacionin e tij, sidomos pas asaj që kishte ndodhur. Ata u nisën në formacion drejt shtëpisë. Të gjithë e dinin planin, por Tomi shqetësoi se si dinte të gjitha detajet, por s'kishte më kthim pas. Pas sinjalit ata hynë në shtëpi nga dera e përparme. Njeriu i parë që pan ishte një burrë në kostum që hapi derën më herët. Njëri nga oficerët e prangosin ndërsa të tjerët kërkonin në përdhoma. Ishte edhe një burr tjetër i veshur mirë me rroba të shtrenjta, por deri tani s'kishte shenjat e djaloshit. Tomi shkoi në katin e sipërm të kërkonte për djalin. Ai kontrolloi disa dhoma përpara se të shinte një derë që dukej si dhoma e djaloshit. Dera nuk ishte e kyçur dhe Tomi e hapi dorezën, duke hyrë ngadalë në dhomë dhe u surprizua nga ajo që gjeti. Ju deshën disa minuta të mblidhte mendime dhe të qetësohej. Dhoma ishte bosh dhe duke si kur nuk ishte jetuar njëri prej vitesh, por ishte shumë e pastër. A i kontrolloj dhomat e tjera, por ishte një të gjë. Ishte më bosh se sa një shtëpi në shqitje. A i zbriti posh të mësonte nëse burrat kishin dhëndo një informacion, por pas e ata nuk ishin më në pranga. Në fakt, kolegët e ti po kërkonin falje gati të turpëruar. Njëri nga burrat u afrua drejt Tomit dhe zori një distiktiv të FBI-s. Tomi e dinte se ishte në telashe, por vazhdoj të pyeste pse burrat ishin aty. Fatkesisht, doli që edhe ata kishin disa pyetje për Tomin. Agentët kishin dëgjuar për ndërhyrjen dhe donin të dinin çfarë e bëri atë të dyshonte. Ata i vlerësuan vigjilencën dhe këmbgulljen e Tomit, duke rrezikuar dhe punën e tij. Prandaj vendosën t'i thonin atij të vërtetën. Burri i familjes ishte vendosur në mbrojtjen e dëshmitarit për sigurinë e tij. Shumë pak njerëz i shihnin ata të dilnin jashtë, sidomos djaloshin që rrinte në katin e dytë të shtëpisë. Djali dhe babai u zhvendosën në një qytet tjetër dhe jetuan sërish të lumtur.